Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken është i gatshëm të përfshihet edhe personalisht në dialogun Kosovë-Serbi, nëse është nevoja për të arritur diçka përfundimtare. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësi i Departamentit të Shtetit Ned Price, kur u pyet nëse është e mundshme që Blinken të mirëpres një takim në Washington para një shtatorit, nëse e shohim të udhës se angazhimi i sekretarit përmes telefonit ose personalisht diçka e domosdoshme për të arritur diçka të tillë në vijën e finishit. Sekretari Blinken nuk heziton të marrë telefonin dhe t'i bëjë ato biseda. Price shtoi se janë duke i përcjell me vëmendje bisedimet dhe se i mbështesin ato, duke potencuar se njëja reciproke mes Kosovës dhe Serbisë duhet jetë në qendër të rezultatit përfundimtar. Ai ka thënë se për të dëshmuar këtë mbështetje për dialogun, SBA-t kanë dërguar emisarin Escobar në Bruksel dhe kanë konfirmuar se ai do të vinë në Prishtinë dhe më pas do të shkojë në Beograd. Escobar dhe Lajçak pritet që sot arrin në Prishtinë dhe pas kësaj vizite do t'i drejtohen Beogradit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.